Studentët në Bangladesh mbajtën protesta me një sër kërkesa, që në veçantia ta kërkuan anulimin e plotë të kuotave për vendet e punës në institucionet qeveritare. Përleshjet e dhunshme me studentëve dhe policisë shkaktuan vdekjen e 151 personave. Si rezultati kësaj, Gjykata Supreme e Bangladeshit anuloi shumicën e kuotave për vendet e punës, ndonse ajo nuk i plotësoi në përpikmëri tërësisht kërkesat e studentëve. Në verdiktin final të gjykatës u theksua se vendimi i marrë prej një gjykate tjetër, muajin e kaluar, për kuotat ka qenë jo ligjor. Sipas medieve, gjykata gjithashtu ka kërkuar studentëve të kthehen në shkolla pas vendimit final. Në vendim është zvogluar kuota për vendet e rezervuara të punës qeveritare prej 56% në 7%. 5% e pozitave janë rezervuar për fëmijët e luftetarve për lirinë e luftën për çlirimin e Bangladeshit prej Pakistanit në vitin 1971, në krahasim me 30% sa ka qenë me vendimin para prak. 1% depozitave është ruajtur për komunitetet fisnore dhe 1% shtesë për personat me aftësi të kufizuara. Gjykata ka thënë se pjesa tjetër e pozitave në 93% do të fitohen mbi baza meritore. Qeveria u zotua se do të zbatoj vendimin brenda pak ditësh.